Deputetët e partive opozitare në Kosovë hodhen sërish gaz lotësjellës në parlament për të pamundësuar fillimin e seancës së caktuar për sot. Policia përdori gazin lotësjellës për të shpërndar grupet veprimtarve të opozitës që hodhen ngurë dhe ngjyrë jashtë parlamentit. Me gjithë përpjekjet e opozitës, shumica parlamentare mbajti seancën në një sallë tjetër, ku miratuan në parim projekt ligji për buxhetin e vitit 2016. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Deputetet e partive opozitare penguan fillimin e seancës së jashtëzakonshme të Parlamentit të Kosovës, në të cilën duhej të diskutohej projekt ligji për buxhetin e vitit 2016. Ata hodhën gaz lotësjellës pasi që sigurimi i parlamentit pengoi bllokimin e foltorës prej tyre. Partitë e koalicionit qeverisës u zhvendosën në një sallë alternative, në të cilën vazhduan seancën pa praninë e partive opozitare. Në seancë u miratua në parim projekt ligji për buxhetin. Jashtë parlamentit, policia përdori gazi lotësjellës për të shpërndar grupe të veprimtarve të opozitës që hodhën gurë dhe gjësende të tjera mbi forcat e policisë. Policia tha se dy protestues u arrestuan pasi që tek ata u gjetën shishe me benzinë. Ndihmë mjekësore kanë kërkuar edhe disa pjesëtarë të policisë si dhe disa protestues. Jashtë ndërtesës së parlamentit pati përleshje dhe ndërmjet deputetëve të opozitës dhe policisë pas tentimit për të arrestuar deputetin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Partitë opozitare thanë se mbajtja seancës në një sallë tjetër pa opozitën është jo legale dhe jo legjitime. Ata thanë se veprimet e pushtetit po shkojnë drejt një shteti policor. Policia e Kosovës sot ka qenë e dhunshme ndaj deputetëve për t'i penguar ata përshkuar në korridoret dhe sallat e kuvendit të Republikës së Kosovës, dhe ne si deputet jemi penguar që t'lëvizim nëpër këtë kuvend nga policia, të cilë kanë përdorur përveç tjerash edhe gaz lotësjellës. Kosova është nda sot, është nda në ata që janë për zajednicën, për me dhonë teritorin e Kosovës, pra në ata që janë status neutral, që nuk ju bën përshtypje çka i ndodh Kosovës, e që janë partitë politike PDK, LDK me partnerë të tyre, e cilë po mbajnë një mbledhje jo legjitime, ta quaj ashtu. Veprimet e tyre shkojnë drejt një regjimi policor. Pi largimin nga salla dhe pastaj mbajtja e ashtu quajtës seancë ilegale që për neve më tepër është një takim me organet partijake. Urdhi për të ndaluar deputetë legjitim për të marrë pjesë në seancë dhe mos njoftimi i tyre. Dhunën në parlament dhe jashtë saj e dënuan institucionet vendase ndërkombëtare. Zëvendës kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha se veprimet të opozitës janë të papranueshme dhe të njëjtat duhet të përballen me ligjin. Duhet vetë të ballafaqohen me veprimet e tyre, sepse veprimet janë të menduara, të organizuara, të paramenduara dhe është direkt sulm ndaj deputetëve të dhe institucioneve dhe qeverisë në kuvendin e Kosovës. Janë veprime që nuk i ka hije kërkujmë me pa për Kosovën, në veprime që po dëmtojnë Kosovën, veprime jo vetëm se nuk janë demokratike, por rrëth e kësaj definitivisht janë veprime kriminale. Edhe ambasadori Amerikan në Kosovë, Greg Delovi, dënoj dhunë në parlament, dërsa përgëzoj për fajtësusit e popullit të Kosovës për mbajtjen e seancës në kushtet të tila. Duhet të kuptoni që për fajtësusit e popullit zgjidhen në kuti votimi dhe jo me armë, tha ambasadori Amerikan. Që nga 22 shtatori, partitë opozitare po pamundsojnë mbajtjen e seancave të parlamentit në shenjë kundërshtimi ndaj marrëveshjeve të arritura në bisedimet me Serbinë në fund të muajit gusht, me të cilat komunave me shumicë serbe u ofrohet një shkallë gjerë autonomie, si dhe marrëveshjes për shënimin e kufirit me Malin e Zi. Marrëveshjet me Serbinë që quhen në shtim të tensioneve politike ndërmjet koalicionit qeverisës dhe partive opozitare ishin pjesë e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve që janë edhe kusht për afrimin e tyre me strukturat evropiane. Ato i siguruan Serbisë negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa Kosovës marrëveshjen e stabilizim asociimit e cila u nënshkrua më 27 tetor. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.